我们家孙女做什么？对啊对啊对啊。Speedy Dex. Жаль, Смайлян. Гур. Так, ну, долма. Долма? Что, Джош, я вам могу? Я говорю за кем? Чоколай мир. На просюдне Шато Лету, Дюметраж. Shumë ka qenë vera e mirë në atë vetë, po. A të shumë, përshma. Bina dhe gjatë shpisë, po. Në marim gjatë shpisë, adin mës të pështije dhe me alkohol që të kena me vëzit. Po, edhe dhe ora, mi bjen dhe ora të thej dhe. O, kujtën? A një. Shumë këm nevuj për një hijjame. Ti, po. Veç pak se kam nevoj me shku diri në tualet, shumë është e në tualeti, edhe kam nevoj me full me vetën. Po presim dhe pakës dhe pastaj vendosim për të pirë. Felim diret. Kur rrim në katonar në dikohet për e tynë? Kjo është soprano dhe profesioni i soj. Mam?